Policia e Kosovës sot ka arrestuar afaristin Ridvan Muharremi për aferën e rezervave shtetërore. Deputeti AAK-së Bekë Berisha është tallur me të, i cili është pronar një furre buke, sepse u përzie në biznesin e armëve. Përse veç në Kosovë, furragjia pretendon me u bë mafiash, po pse më Ridi nuk hollon petët e lakrorit, po përzihesh me kontraband botërore të armëve. Vjedhja në vaj kemi mirë kuptim sepse vaj ka lidhje me byrek, por armën dhe lakror nuk kanë lidhje, ka shkruar ai. Muharremi pas arrestimit është dërguar në prokurori speciale.